Дядин! Ко мне казу дыща! А зиков, дядин! А ко мне ляем дзушим, а за нет изнушим! А, пофон! Ты не будем это казу, папа, папа! Хайте дзушми! А ко морни пас, а? Опа! Цаке! Хе-хе, браво, дядин! Опа! Е, браво, дядин! Е, браво, дядин! Е, сахар так зашли бобен, и кие ка 5 евро. Че мери? E din lui Meșoc, e bine șcaftiștea. Haide de olim, haide de olim. Eu bravo, ziu. Hei, hei, o de olim. Păi tine cum a calzove, le-oi mine iznușim. Le-oi mine iznușim, mă? E cum or neșu la bab. Veci trai ta ce e cum or pasă. Ce? A, ce-an birceani, ce-an, ce-an birceani, ca să ne tu e. Ca să ne bătăiut, bă! O, hajde, hajde ovo. Orla. O, mi je dita, ti doš, nim sus. Mir dita. Ćuš je? Mir ti, mir, mir. Hajde, hajde, hajde. Ođe, ođe, ođe. Ođe, ođe. Što je si? Ođe, ođe, ođe. Ja, baš nisi ja. Šta je kao pomoć, bre? Ma zna, če, tu je širkeš. Žem go zabotam. Jo kez, pušom kez. Ma, bre. Kretniš. Če, Gjuhën të shqipë për të si. Nesh. Anglisht. Si e gjuhën me perspektivë. Se s'ka shumë fa për pa e ditë anglishtën. Ti për shëve. Nesh. Kret nisha. Cim që kret nisha. Kret. Kret nisha. Po e vodë. A që e në virqeni. A që e në virqeni. A që e në virqeni. Po pas ke me ngev e po oh ku ku për musha pas ka zhjith bre. Va shka me të vijit kërejt bre. Kata si. Kata si. Va shak mësës. Va nuk po më hapolla që mjetë rrugas. Tybe po më hapolla hes. Se dove ju ka go. Po vi në mëti pi do kaj shive. Ket profesora, doktora. E ma za ma ket. E që me ngev. Po ku me të vijit bre. Kata bre. Va tybe në ki me flejt e shpia. A ti ku ku me gjuhet ashtë mësus. Të shemi atje. Me sem ku me flejt. Kata, kata. Kata se po një kush. Pa që i me pa, a ko me ngjerë? Ka dole që me ngjerë. Ka dole që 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 të kom shok. E njerë pak. Se Allah hile kështë tash. Me këshirë mirë me analizu. Po va ki edhe moj më të një muhe. Po va ki ka lëmë brecin. Po të kom shok, ja bëjmë të qysh. Aj tash. Kësh, që kjo me kalua? Kur hec, shohë sa nuk ho? U po tëm që i kalën. Po e dash, lipsus, që kjo djarje me kalu. Kur hec, pik vënaj që ato. Unë po tëm që i kalën. Zët një më zët nuk kalen! Po a lirën që kalen! Kur t'jera për zër kalen! Lirën! Po më sukot, ka dole! Lirën! Mekanimi jara! Mekanimi jara! Po boci! Hajde! Reti që aty! Që që ta? Ki mu këtu! Nga që më të? A një dojnë qësë? Këshyre të idjali cimës. A peshe? Në shqipë? Mish? E! Ka dhe ti tash në sumësit? Cima! Qysh e koa emre në shqipë? Bob. Shumë mirë. Qartë. Shumë mirë. Qërë, a thash më si jam zërë. Thash matematikë. Matematikë në shëko. Ka të të muë. So bojë. Në venë. Dyma qëra e në venë tri moca. So bojë. Bojnë pasëm vëjtë. Qështë bre pasëm vëjtë? U po thëmë dyma qëra edhe tri moca. So bojë. Pa e kemi tri moca me një venë. Pu? Edhe dy maqyra. E? E pra, në qofë se im ledhëm tri moca. Edhe dy maqyra, atër tri moca në mund mi bëhe ka 4 moca të buja. Shtë që, 3 e 4 bojnë 12. Edhe tri moca të mgoja bojnë 15 i dosh një mësus. Shumë një, kalove, ti dhe shre. E tash, tash doj me dohet pa. Historik. Kalzaj ti, mësusit. Ta në ta është. Kuvrë dhekë Skanderbeju. Skanderbeju? Psa, ku ka dhekë Skanderbeju, a? Shmore nuk ka dhekë. Po ku te ku ka dhekë Skanderbeju, prej dosh një mësus. Po jo dhekë që 500 vjetë mëre, hajvanë mëre. Lje prej dosh një mësus, më të bëhajgojnë me muë. Po në vetën ku më po Skanderbeju më të jonë Prishtinë. Bili bash me që djollin dhemë, 4-5 orë jena kënë mardhije së tërti të e pritën. Se thanë, ishin dojnë shki dhe jashin zohë udhën, e nuk e leshin me orënën, e leti po dhomërën. Le, les, les, le e të cim, le, les këtër bejo. Hajde të i pak deturi shëshrore. So parti politike jënë këtë kësru? Kaza? Të tona minim rrua? Të tona dhe? 33 parti. 33.
Hai, nu vreau. Mas pori e kau partine sabrlive, le dëkën. Eko. Tanaj partine belajive, për dëkën. Masane e partine ajamive, o akën. Tanaj partine rahmetlive, le vëdën. Tanaj partine hashkalive, për shëhën. Masane e kau partin për këthimin e ushtris të shkijeve, a pet në kësu, për vratak. Bam, bam, bam. Ti apo da me kriju që tonë në blonë sa për ta, bëllë më s'fatë më. Se, më jo. Pes, kretra, pes, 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 katërshë. Ja, njësë të rinë katërshë, po vetë shumë, po da me kriju që tonë sa për të ku e në kona. Pesë, pesë, edhe në matematikë katërshë. Se, ti qyshtë, o të thasht, janë dy maqora e tri moza i përzine, pa po mirë, pa së mërë e tva, po valë mirë, në kohë të shë, këqëre, pes këtu, pes, shkecyshëm. A të thasht, shkecyshëm që voli kalaj? Kalaj. Cim, te e hupe kushtin, që për përët? E hupa kushtin, i doshim sës. Që për që të tonë një mija ora, cim, që u ljedhëm? Që, një mija. Pësus, pësus, po. Gëbë ti i doshim sës. Në mojsh me fitu edhe i herë ma mirë ma bësh. Mac, hama u me të të. Qu, qu se valohi, ka se valohi. Shkërqishëm të ne tjoli. Valohi, jam sëkur me kon tjoli jam. A ke kalu shkërqishëm, e? Qërë?